Një emra, oma. E si ke një gresë, a ke një gresë kretë më arë? E të hen fillem lemet e të dhe jugut. Por para jush, Cur Pleshti. 805 qytetarë u legalizur e në prapë murën certifikatat e pronësis në dorë. I të hen dhe të lidhemi me drejtojnë e hipotekës jugut, Zëtëne, Lin Shpela. Uar Lin? Uar Lin, bre? Jëmë të të një gjuhe bashkë mirë. A ke qonë marë? Bashkë si kokë rëmullës. Po të jërëcur, si e konë? Uar ka dashë zoti ma marë, s'ka ku me shkuar taj. Po i jërëcur, e qka dënë me ditë? Uar Lin, janë dhënë 805 certifikata pronësie edhe janë dhënë të rëngë mëndërë qytetarëve. Të janë 805 tapitel shume për zyrës legalizimit në jugë. Gjithë të qytetarë kishin ndërtu e shpit pa leje. Pash besën e burrit Orlin, a ka shkuar në jugë pronë atë i zoti se vllau im Tiranë thotë se i kanë morë gjithë Orlin? Një gjë brecor, këtu në jugë ka dhe probleme me pronë, si ndelvin, njërë gucat, himar, dërmi, drupull, bile edhe mësarondë. E s'par kërkojnë banuar të këtyn e zonë vetë? Ua dun me marë pronat e vetë a marë burri dhëtë. Po pse si japin e pra? Ashtë porosi prej Evropës orëcur, po shkoj pronat e i zoti, zërse futena në Evropë. Po këto banuar që u legalizu? Këto orëcur kanë zbatu e venimin e qeverisë, me bon shpi pali e mbregdet. Heu! Heu bre burri dheu. Në fillim janë bo me tapi që ata që kanë shpinë bashkë mund në brek detit. Në rentem, a vjetë kabli elektrikut e në përpasoj Delvina, Himara e Dërmiu janë pa drita. I të hendët lidhemi me drejtorin e qesit për jugun, Zëtëne, Frok Kaninin. Uar Frok? Frok bre? Janë tutë në gjua, janë tutë në gjua. Po si ke qenë mërë bablok? Kujti thua malok të jo është tazë. Jam të të thonë bablok mërë, jo malok. Që ashtu pra? A vjetë kabli elektrikut, a keni përgjësi ju si drejtori qezit për jugun? Nuk jam polizu, në arvocë. E në shpaja e me mund kësa mirë, nuk ka drita. Po si i bëhet bre, u bë një javërsajnë. Po vesh mu bo tela ka blau, njësa të vim për Tirana. Po a ka shpresa? Policia ka kap dilum janë për Himare, e një puk janë për Dërmiu. Po kap tre saran djetë për Trapoje, e një golla bardas për Kësamili. Po për qëfar akuzohet në të përmenmit? Kanë vjedh pasunin e përbashkët. Ashtë ba, motesh, i vjedhin e i shesin për skrap. Jemi shtë hënë thënë se si kanë mërë për shkap, pa për trap, me lidhë gjardin. Ulem të vinë drita të është zëtë ne e kanili. O, vlaue, o, sur, desha me përshënet grunë teme me kongën Saga po e drone. E kush e kënu këtë kongë, bre? E që me lahu të rejë ma gjari. Sko përshënet e ke lajme, të është rok. Ma bo halala, sur. Për kretë nësë që më kishtë të shku menja. Nisi sezoni i plazhit mjuk dvenit. Me mikrofonin ton, po lidhena me shefin e qarkullimit rrugor, jugor, kapidon, lesh, pula. Po shnetja or lesh. Ton gjatë orëcor. E s'far masa shkini mor ju për qarkullimin rrugor? Sa po ka njës sezoni dushit për verjorët jugor. Plazhi, orlesh, plazhi, ja dushi. Njësaj është e burë, se nuj kanë me ofut. Gjysa bëjnë plazh, gjysa bëjnë dush, sa vape modhe. A din gjallë se sa janë temperaturat njug? Unë po plasë. Ashtë e dhe ta birë që po pi e nuk pëmbi temperatura. Nësi polici këna mërmozat repta.
Kam të bira, se mos pëdehesh bre burë. U bashra burë i nënstane, jam mesull ha burë. I nënstane, shkërdhat, ju gërë muti. Vëtë të dhesha, tanë të dhesha. Policë hesapi. Kalem të zbatimi ligjit. Shkojmë bashkë në gjykatë t'jugut. Shtohet numri divorceve në jug të venit. Një gjojmë prenoncimin e kryetarës gjykatës jugut, zonjen Lule Bjeshka. Vesh më zonë shocur pleshti, se pa ta fejt kërët mëjët, s'ka me t'lonë, e mos më thafshin lesh pulla po s'ta bona. O, regjia, ishe një mërë këtë polici idiot, se po i gjujmë i lajmet kresë. Numri divorceve në jug është rritë bollë 6 muajtë e funit. A keni bashkë në statistikë të saktë, o e Lule? 5 ma paka, 5 ma shumë, po një 300 bura u kanë dhënë dërën gravet. Po ti falë he burri dheut. Por zot necur, unë jam grue, nuk jam burë. Grue, grue, po ti bën punë burra shë burë, o e Lule. Po falë orëcur, falë. Po a ka gjëra që i kanë qitë burrat më rrushtë modhe. Në ta thonë copë kret, një 400 e kusur gre që u kanë dhënë dërën burvet. Po ti falë he burë, e kush është shkaku? Jam grue, cur. Shka që dihen, punë rogë. Purat e kanë rogën e vogël, bilis disave me zi ju duket. Kanë anbo me i pa me dilbe. Por as me mikroskop, sot u dit një pa rogën kush. Falem nësaj Lule, e të hakshim dasëm se te e ke bëja ge rogën. Tu në gjatë, cor pleshti. Tesh kalen maternitetin e jugit. Në linj kemi bashkëcup dëlin, drejtorin, bashkëneti orëcup, një teta ocor. Si po e myllim këtë vit me linjet maternitetin tuj? Po bëhet nami orëcur, ma shumë po lindi që ato gra pa burra se që ato me burra. Po ka e qëpara shkenca orëcup, hymë fugën e bosh me coq, hymë në autobus e bosh me coq. Jo, është zotë një, jo, po kja punë burrash. Po pse mërë, ku janë këto burrat e jugit, orëcub? Do kanë ma shpit me qërëllë në Tiranë, do ruin dhojt në Greqi. Po hëbre burë, në ka i kanë gjëratë vërtë strakët. Pasha zotin përveç tri grave se i kanë me mu, për kjerat nuk digjon. Po a janë mujnë me shnetë vëtë rakët? Ketë për muj pesh, ka 4, 5 në 6 kile se cili. Po gratë me burra, a bëjnë? E bëjnë ka një, po e pëjsin bithën mujnë sa a kriz. Gjenë për të përminë, se nuk kemi pas asë një të vdekëm. Kjo është arritje e qeverisë dhe e pronoj televizionit tonë për këtë rezultat. Qashtu ashtë? Vlenë me u përmenë se javës që shkej kanë një 20 meshkuj, e të tket e kanë emrin Salë. Me kajzë dhe mlajmet të vejugi, bashkë prej me e thurplishti natën e mëje. O dhefsha lajmet dhefsha.